kishtë një reagim të tjilë nga ona familjare. Mm -hmm. Se do t'i kemi vëtëm pas pak edhe në ekran, që t'kemi mundësi edhe ta analizojmë uh, gjestet, veprimet edhe të bashortit të Liridonës. A ju pa i pranishëm në varimin e Liridonës, mënyra se si komunikonte me njerëzit, një moment kur i pengon edhe prania e medjave e gjitho. Në qëfse për një moment mund t'jemi, apo të analizojmë, uh, në aspektin emocional. Që ka mund të ketë ndjerë në i në ato momente, dhe risa po i pe i lamë të mira e fundit bashkër të sti, një moment që e para prakisht mund të ketë ideuar, menduar dhe orkestruar gjithë planin e vrasis saj. Po e ti pra thëmë dukej me apatit të thellë emocionale, pra pa kur farloj shfaqe emocionale, pa kur farloj dhe mshurije, një mpirje në kuptimin e vetë planifikuar të mos zbulimit emocional, që gjejmë tek persona që ka një personalitet të dezintegruar për nga cilësit normale në funksionimi normal shëqëror një farforme. Pra një personalitet i dezintegruar nga vlerat si dhe vlerat si empatia, vlerat si dashuria një farforme dhe duke që tendencat kërësore dhe mendimet kërësore në ato momente ishin si të menagjoj gjithë shka që sa më pak të rritej probabiliteti për të dështuar në kontrolën e plot të asaj qëfar a i ka ideuar dhe realisht ashtu edhe si le dhe dukej. Mm -hmm. Do doja që dikush prej djemëve në që fëse mund të nëndimoj që ta kemi dalin që të mund të analizojme dhe me mm -hmm. zotrin ta që gjitha të moment të paracitjës ti dhe të komunikimit uh, me të tjeret. Zotri i tha që në këto momente, pra në e është pra arkivolit të Liridonës, mënyra mm -hmm. sjeli së ti, si reagon a i, qka tregon për të? Kjo është e sjelja si manipulative, pra aftësia me fshe gjdo shfaqje emocionale nga ajo qëfar a ka vepruar ose qëfar ka ideuar, që po themë se e gjejmë në diagnoza problematike të që të personitetit, si që kam thënë edhe në disa deklarime tjera, pra një personalitet me tipare antisociale, që mund ta hasim edhe si psikopati, ose sociopati në disa e tjera një farforme, pra është komplet një shfaqje tjilë, me një manipulim, me një fshehje të tërë, me një aftësi, e, të themë në thoi za gjeniale për të mësë uvënë në re, se për të mësë shfaqër asë një element që ky është i përfshirë dhe në rastet të tila vetëm njësit e fushave ligjore, kriminologjike ose psikologjike, mm -hmm. psikiatrike mund të bëjnë identifikimin për ndryshe për uh, populatën laike, mund tjetë ja diçka e pa dhe shokuse, si që dhe ka qenë për shumë qytetarë, ose për gjithë qytetarët e vendit tonë, për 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 familjet të tyre. Po, zëtërita që i dirisa dhe faktorët, shkaktarët, në fakt motivet e kësa i vrasja dhe më po komentohen edhe ka aludime nga më të ndryshmet, mund doja që të diskutoja për uh, atë momentin se qa mund të ketë menduar, Naim Urseli dërisa e ka planifikuar uh, gjithë uh, orkestrimin planin për vrasjen e, e Liridodës. Gjithë vrasjen mendoj që nëse nuk është afektive një